që do ditë për mu është njësoj. Alarmi më bënë 7, i qeli sytë, një 2 minuta bëj me ardhë veti. Dë më thonë edhe një ditë duna me shty. Sandi për cilin njerës jam falenderus, është Sandi që orej mas shumë ti. Mu që pri gjumit një gjdo më njës. Ditë are në fak are, që shtu pëthojnë. Dështa sot ma ndryshe, dështa sot ma mirë. Çdo ditë për mu është njësoj. Shkoj në shkollë vetë, rrugës mendoj. A orej ma shumë shkollën, a njerës në shkollë. Cëla do që është, tash mu kanë bo një. Tash mu kanë bo një. Qështu të mendu, shkon në rruga shpejt. Shumë shpejt. Derit e dera klasës, shkon si mësë më konë hiq. Ndojna, mendoj. Po nuk ja vlen mama mendu. Ujna gjithë ka fundi. Se s'kom qef me rafa më sy. Po nuk funksionon gjithë mon. Nuk funksionon gjithmonë. Norë bona i gjallë, veç kërë mbjen më pyrë. Ja kërë mpëthirë profesori, se për ndryshë, shumë rahat jem që të në qoshe. Në pushim, më thiri një dy vetë më darë. Po ju thëmë jo, s'kom delit. Realisht të në isha dalë, ama nuk po mëj. Nuk po mëj mi duru fjallë që po më qojnë në për shkollë. Dikush kujton që s'pindi. Që s'pi i vrej, qysh në këshyrin. Dikush e bën me qëllim, dikush mi thot në ftyr. Gjitha ti ben. Le, mos indigo. Hajt, mos o mërzit, s'ja vlen. S'to fjallë është maron mi ndi, se sa që ato ofendime. S'to dit për mu është njësoj, këthena në shpi vetë. Thonjë se s'ki diçka t'mirë me thonë, ma mirë më s'fol hiq. Unë që shtu të thëmë o për me mendu. Ham bas hapi, sa ma shumë jafron a shpis. Qa që ma zore ko me mbajt vetën kontrol. Fyti mu kanë zonë si me mbet diçka. Hinë shpi, qantën as nuk e këshyri ku e gjuj. Motra më ndohë diçka me m'fol. Po që t'pik s'pundi mo, s'pundi as qka po më thët e as qka i thash vet. Shkreta kjo. Shkreta kjo. Po mos me i bërti dikujt. Isha qmend. Tash jam vet. Vet me mendimet e mia që po më konsumojnë ka dalë ka dalë. Jam lodh. Jam lodh. E tash